tani është kuaj që të flasim pra për repertorin e Teatrit Kombëtar të Kosovës, të shohim se si do ta nisë këtë sezon. E kemi të ftuar zëvendës drejtorin e këtij teatri, Naser Shatrullin. Mirë se erdhe. Mirë mëngjes. Ma mirë që shto. Faleminderit. Ma sigurt. Hajde unë. Mirë shumë. Mirë mëngjes. Abbas, mirë mëngjes. Faleminderit shumë. Si jeni mirë? Naser, këtu të lutem. Faleminderit shumë. Pak më hnes Merita ka vënë çatë. Se më rrit. Ja, s'ka problem. S'jam fort të luftoj shumë për karriga. E mirë. Si jeni, Naser? Mirë jam, faleminderit shumë. Mirë, është mirë me këtë rrethon që fare ka krejt bota dhe rajoni balkanik, po shpesoj se dhe ja dalim edhe na tashi, me që jemi në një farë. Po shtu në farë izolimi, ta që i kështu kushtimisht. Po, nuk kemi edhe shumë ko, pak minutat i kemi të kufizum se në serim prej tujte për cjellim drejt për ambasadë, kështu që minutat limitum. Edhe komën zhalë të lutë. Ok. Kështu që po fillojmë, po flasim e njerë pra për sezonin e vjeshtës. Do të filloni me aromën e hënës. Kjo është faqa që do të hapë këtë sezona, po? Po, po. Është një tekst prej profesor Mehmet Krajës. Regjinë e shfaqjes do të bëjë një regjizore nga Tirana, është Rozi Kostani. Audicioni për aktorit e brendshëm, do në stafit rezident do filloj, do jetë hanëm, besoj, do mbarojmë gjatë gjatë ditës. Nërsa me prova tekstuale dhe të fillojmë sigurisht mërena sa po të kompletohet ekipi, po shpesoj mërena javës, dikon mesin e javës, dhe të startojmë me prova të shfaqës, ndërsa premjerën e kemi para, si të shë kemi para lajmëru që do tjetë me 28 tetor të këti vitë. Gjëse se jemi shumë vonë, jemi vërtet kena stagnu pak në aspektin artistikë, kemi edhe një tekst tjetër që do duhet fillante, por nuk kemi arrit teknikisht se të është ta përplëcojmë atë standardin dhe kërkesat që i ka vetë të është statuti edhe regulloria punës në teatrë, ma nuk e kemi akoma një tekst që do ta punej Ilir Bokshi, nuk jemi të kompletuar me disa gja që kërkohen në kuadrë të asaj lishmërisë që ka teatrë, kështë që po startojmë me këtë projekt, i votuar dhe i miratuar nga këshili drejtuës dhe se tush i propozuar edhe nga drejtori Udhëheqësi Artistik Zëvendës. Udhëheqësi Artistik, sepse Teatri Kombëtar ka dy zëvendëse, jo vetëm një. Unë jam zëvendës drejtori përgjithshëm, ndërsa shef që Gjota është zëvendës Udhëheqës Artistik në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Ose thënë me sakt zëvendësues, kështu e kemi, a? Po, kështu është zëvendësues, është realisht, po ne po i themi zëvendës pak ma shkurt. E pse kështu për një kod gjatë po vazhdojt me këto thirje, me zëvendësime, me udë? Në fakt, Udhëheqësi Artistik në Sezgabon nuk është zjedhër, ishte konkursi i hapur, por nuk është zjedhër. Se si ka rrjedh, nuk i kam, si jam thjesht drejt për së drejti, nuk kam informatet të drejt për drejta. Nësa për drejtorin general, jo dini të gjithë që ka qenë një konkurs i hapër, unë e pa ta fitu konkursi, mirë, po pas taj më vonë është anullu këj konkurs, dhe kam mbet prapë aty si zëvendësu si drejtorit për gjithë shumë. Mirë, po, mërë në një shpallë tjetër, deri në një shpallë tjetër. Gjësësi, për të drejtori artistik, nësa di unë ka pas të lashën tek titulli i konkursit, pse ka në mërtu konkursin drejtori artistik e jo Udhëheqës Artistik, se me liqë po dashke Udhëheqës Artistik. Të tila detaje që... është, po, ka qenë edhe njëna prej këtyre, mande është rishpallë konkursi dhe pas taj kanë qenë duket 4 kandidat ose 5 kandidat. Mirë po, ka posë se di, nuk e di, vërtet nuk e di, sinqesh nuk e di rrjedhën e përgjeshme se si ka rrjedhë aty, është si tush ajo, është në menagjmenti përkatsisht këshili drejtus është ajë që e ka, si tush, këtë rrjedhën e përgjeshme të asaj të zgjedhës e Udhëheqësit Artistik. Ne po vazhdojmë, unë pozita ime është që të punohet në teatrë, që të menagjohet procesi i punët brënda këtyre mundësive, ne tash për tash jemi të mbyllur, nuk jemi të drejt që të punojmë ose të nëzjerim shfaqe të drejt për drejta në relacion me salën publikun, dhe po tentojmë që ta zëmë hapën, si të ush, se për prova me është lejuar që të punojmë me prova, dhe të fillojmë me provat. Si prova të bëhen edhe, më pas? Po të bëhet shfaqja?
Po një numri publiku që pak mund... Jo, nuk, tash për tash dhe me 26 jemi të mbyllur, nuk kemi të drejtë. Mas 26 presim që të hapit, ne përshpesojmë shumë që të hapit. Nështë ajo 100%, po të pak të 50% të hapin të atërë. Sa e tonë adhe pështirë dhe punohet dhe prova të bëhen, është një loj demotivimi? Po fakti që aktorët në përgjithësi, stafi, i gjithë personeli i teatrit janë vaksinu, në anë përgjithësisht janë vaksinu, në këtë drejtim jemi të mirë, kështu që nuk do të kemi të lashet kësaj natyre, kështu që puna do të filloj, është obligimi jun që të fillojnë punë, ne i kemi ftu aktorë dje, ju kemi dërgu e-mail, plus i kemi ftu në përmes telefonit që të paraqiten në audicion që të gjithë, stafi rezident që janë të branqëm, 25 aktorë të branqëm, ata do jenë besoj të hanën e kanë termini, se cili e ka atë minutajën e ti, dhe regjizorja do jetë aty me ekipin e saj, kështu që po shpesoj që do shkoj gjithë shkanë barë. Në njëtën ko, kem dy tekste për skenën e vogël, me që shkurt, që kanë kalu dy tekste, është një tekst i profesor Enver Petrovsit që ka emërtuar muslimani, nuk dhja do ngellet kështu si titull në premier, po kështu ka emërtuar, adhaj është edhe një tjetër një autor austriak, gjerman, Heinri Miller edhe është quhet Kuartet, është edhe ishtë një tekst që është aprovuar nga Këshilli Drejtues dhe e kemi bërë hapjen publike për regjizorë, për platforma dhe koncepte regjizoriale të regjizorëve që të cilët duan të sjelin konceptet e tyre në relacion me këto dy tekste, nuk kishim mundësi bugjetore që të kemi më shumë kësaj radhe, fakti që shfaqet e vitit kaluar që kanë qenë të ta aprovuara dhe për të punuar në vitin 2020, u bartën në vitin 2021, gjithmonë është vetëm pandemija, zgjo tjetër nuk ka, dhe mandej me këto bugjetin e 2021 që të dash që ti paguonim ose ti menjanonin këto borgje që ishin, kështu që tash po filloj me Këshilli i Ri, po fillon këj projekt, mund të meret si projekti tyre i parë, për vitin 2021, projekti i profesor Mehmet Krajës dhe i profesor Enver Petrovsi dhe i autorit austriako-gjerman. Kështu që konkursi për regjizor është mbyllur me datën 15, këtë javë sigurisht dhe të mbledhët Këshilli Drejtues dhe dhe të zgjedhin një komision që dhe të verifikoj këta regjizor, platformat më të mira, dhe unë përbesoj që brënda kësa jave, ndështëta dhe të kemi mundësi të zgjedhin edhe dy regjizor që dhe të punojnë në skenën e vogël, dhe unë këto 10 dit, eventualisht 2 javë dit e arqme, dhe të kemi, dhe të startojmë edhe me skenën e vogël me dy projekte drejt, dhe më hanë kemi, e kem një farë kalendari, jo e është shumë të njëshur, po me gjatë në rëthana në cilat në të rëthana është mundër me... Një rëthë në realizohen 2021, mos me kalion 2021. Jo, ato do realizohen, vetëm nëse gjithë shka mbyllët, por edhe nëse mbyllët do të provojmë platforma tjera, si që janë të rekomanduara platforma online, edhe pse për teatrin këto nuk janë as pak të favarshme, është shumë e vërtet kjo, por me gjitha të, ne do të përgaditemi që t'japim në salë që t'ket edhe audiencë, dhe unë shpesoj shumë që do t'ket, shpesojmë shumë që do t'ket përmirësim në kontekstin e pandemisë dhe do t'na japim një mundësi të pak të një 50%, sepse teatri nuk është që s'mund të menagjohat. Marë parasysh gastronominë ose diskoteka, këto teatri është shumë... Fushatën, opat, fushatën... A ne, unë për fushatë nuk e aja është ka qëllu, se di... Fushatë sa o dijen nuk do t'ket, më duke që kështë digitale, ishte fushatë digitale, dhe ata nuk do t'ken drejt përse drejti, nuk do t'ket... Nuk e kanë kërku vetë në dy javë. Më duke që s'do t'ket fare, heq... Pas kanë ndryshu atërë... Do ande jetë fushatë digitale, gjithka do t'jetë vetë në përmes platforma, rjetët sociale, këtyre gjana dhe televizionit... Qaj është ka kërkum në fillim. Kështu që teatri në këtë platformë nuk është shumë i valetëshëm, nuk është shumë i pëlqyëshëm. Ka apësirë, është sala e madhe të azamë është me 300 vende... E drejtë. Kjo është paka shumë, do të ketë edhe një rikontraktim edhe të një shfaqës që ka qenë e vitit kaluar, që quhet Zimi Pranveror në regjinë e Zana Hoxhës, dhe ajo do të rikontraktohet fakti që nuk kemi mjaftushëm, si të thush, për këtë repertorën e vjeshtës, ose për këtë pjesën e dytë vjeshtore të kalendarit teatror,
dhe ajo ka pas një një rukëtim të mira e shfaqe, dhe për disa festivale rajonali, ka marrë disa shmime, dhe është menduar, dhe manë gjithmonë, kur flasë kështu, është menduar në bashkërendim me ushtrusin e detyres e udhëhecës artistike dhe me këshillin drejtues që të vazhdohet kontrata që të ketë ajo edhe disa shfaqe tjera, disa repriza tjera, në kuadrë të programit të përgjithshëm në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Sigur s'ka pas shumë mundësi të shfaqet për publikun kosovar, nuk ka pas mjaftueshëm. Pikërisht në periudhën kur u mbyll gjithçka, premiera u bën një herë e mbyllur, pastaj në një ambient hapur, edhe po besoj që e meriton me pa publiku. Kjo është. Kjo është. Kjo është. Kjo është. Jemi në minutat e fundit, se unë e kam një termin, unë më vjeke që nuk... Mirë po, unë do jemë prapë. Unë ju siguraj gjithmonë, kjo është shtëpia që unë e vlerësoj shumë shtëpinë e juj. Unë jam, ju kam thonë edhe herë tjera për punët e mija personale, por në këtë rast keni qenë gjithmonë në bashkërendim me neve dhe vërtet i keni dhonë hapsirë të mjaftueshme, qoftë Teatri Kombëtar, qoftë të tjera aktivitete që janë zhvilluar brenda teatrit, por edhe aktivitete private të krijuesve, artistëve në përgjithësi, kështu që neve ju jemi mirënjohës, është një dritare që i jep, si thua, kuptim bazik teatrit në këto rrethana, çfarë është sot dhe çfarë do të jemi nesër me projektet. Sa më shumë që po na lavdon neve ty ku apo çka na tjetër. Okej. Okay. Përndryshe, ke marrë për diçka tjetër për shkak të na. Do jem patjetër, unë premtoj patjetër do vi. Dim pse ti. S'ka problem. Edhe shumë shpejt e kuptojnë edhe publiku. Okej. Okay. Po e lojmë atë të zbulojmë publikun. S'kem ku gjë tani. Faleminderit shumë. Shpresoj uroj. Edhe suksese të tjera. Faleminderit shumë.